A je bu report. Po, jena kapi, e. Shkaj ki djem. Po, jan, jan. Vet që shekon. Po, që ashtu si plesht, e. A po mohesh. Po, mana ka pak. I fort, i fort. Mir jen. Mir shë që. Si ka të rote. Po, mir jen, mir. Po, të djem. Mir, mir. Po, të mjel gjarë. Kajt mir jen. Po, po. Kemi fillua, kemi mjele, ta shenë bo më prashit. Shë që, shë Kemi fillua dhe me prashit ka pak. Vete, vete, që ki. Nam, a jesh nosh. Po, gjallë me thane. Bereqetet e tij janë. Bereqetet e tij janë. Bereqetet e tij janë.